çon nukle yoy që askush nga çdo an, nga çdo krah, nga çdo grup që të jetë, që të preki dinjitetin dhe nderin tim dhe të familjes time. Kam pas presione nga njerëz, nga delegat, edhe antar kryesie. Kam pas ofendime dhe fyerje nga ana e tyre, të cilat për mua janë të padurueshme. Nuk mundem, nuk ka përcej dot asnjë ofendof, ta mbase është gabim, po unë nuk i ka përcej dot ofendimet. Në adresën time, të nderit tim dhe të familjes time. Ndërkohë, falenderoj të gjithë delegatët, të gjithë delegatët që maksimalisht më kishin votuar me pikët maksimale në kryet e listës për të qenë antare kryesie. I falenderoj nga zemra.